Në radio, gjithmonë një ide e mirë. Dhe jemi drejt për drejt miq në Radio Tirana, ndërsa është momenti për t'ju prezantuar me të ftuarën e emisionit sotëm. Ambasada e Republikës së Slovenisë dhe Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit në bashkëpunim me Qendrën Kombëtare të Librit dhe Leximit me Akademinë e Shkencave të Shqipërisë do të mbajnë një aktivitet për të promovuar librin me titull Bojan Adamiç në Shqipëri. Dhe unë librin e kam në dorë, është një punë shumë e mirë, shumë serioze, që është bërë nga profesor doktor Vasil Tole, për të sjellë në vëmendje një figurë të rëndësishme. Është kompozitori, dirigjenti, fotografi i njohur sloven, Bojan Adamiç, që jetoi dhe punoi në Shqipëri mes viteve 1947-1948. Dhe sigurisht ka një element shumë interesant, sepse Adamiç ka patur një kontribut shumë të rëndësishëm në rigjallërimin e orkestrës së Radio Tiranës. Dhe ne do të jemi me të bijën e tij, me zonjën Alenka Adamiç, për të biseduar pikërisht për figurën e Bojan Adamiç, por edhe për këtë botim që vjen për lexuesin shqiptar. Faleminderit shumë zonja Adamiç që jeni me ne në Radio Tirana. E vlerësojmë shumë që ju kemi në studio. Thank you very much for the invitation. Faleminderit shumë për ftesën që keni bërë. Kënaqësi. Ndërkohë do doja që të falenderoj shumë edhe unë e vlerësoj shumë për kontributin e saj në Radio Tirana. Është kryeredaktorja e Radio Tirana Internacional, është Klara Ruçi, që është edhe një nga përkthyeset më të mira, por mbi të gjitha, po nuk patëm atë kimi njerëzore, nuk dalin gjërat e bukura, kështu që Klara, faleminderit për gjithë punën e mirë që bën. Faleminderit, është detyra jonë. Edhe për ndihmën, kënaqësi shumë. Zonja Adamiç, ta nisim pak nga njerëzorja, si jeni dhe çfarë ndjeni sa herë vini në Tiranë, Shqipëri. How are you and how do you feel when you come to Tirana? Oh, I like it very much. It's not my first time. Shumë, nuk është hera e parë që vi në Shqipëri. Është hera e gjashtë që vi në Shqipëri. So I'm very pleased about Jam this. shumë e kënaqur. I'm actually following the footsteps sepse po ndjek hapas hapi komplet punën e bërë për babain tim. Po ndërkohë, çfarë ndjeni sa herë vini në Tiranë, meqense është hera e gjashtë edhe How do you feel when you come çfarë ju to bën më shumë Tirana përshtypje and sa what herë is the vini? impression you get here? Oh, it's a beautiful city. Është një qytet i bukur, ka ndryshuar shumë. Kam qenë këtu që në 2008 dhe shoh shumë ndryshime. Më pëlqen kultura, ndryshimet në qytet, ushqimi, çdo gjë. Megjithatë, arsyeja që ju kemi në studio është pikërisht libri që kam në dorë, kompozitori Bojan Adamiç në Shqipëri. Shoqërohemi një përmbledhje të jetës dhe veprës nga profesor Kotter. Ndërkohë, ajo çka unë do doja të dija është se çfarë do të thotë për ju ky botim që vjen për lexuesit shqiptar. It's very important for our family. Është shumë e rëndësishme falni për familjen tonë. Because when we started this research, sepse kur filluam këtë punë kërkimore, gjatë gjithë kohës ne kishim informacione të ndryshme nga dokumente nga arkiva. So through these 2 years after the dhe gjatë këtyre 2 vite pas simpoziumit në 2022 në Tiranë, we did a lot of work. Bëm një punë jashtëzakonisht të madhe me profesor Vasil Tole and His Excellency Peter Japer. Dhe gjithashtu me ambasadorin sloven Peter Japer. And really this book is now dhe ky libër është me të vërtet një rezultat shumë i rëndësishëm për ne, për familjen. Ju pyeta disa herë për ndjesitë që sa herë vini në Tiranë, por do doja tani të më thonit pak ndjesinë që jeni në radio televizionin shqiptar, sepse në radio televizionin shqiptar është edhe orkestra simfonike e radio televizionit shqiptar. Edhe pikërisht babai juaj ka pasur një ndihmë shumë të madhe për rigjallërimin e orkestrës së Radio Tiranës dikur në vitet 47-48. Well, it's very special again. You know, if you think those times, this is really long time ago, 47, everything was so different. Shumë të largët. And I think it's what my father tried to do so much at that time. Dhe babai im është përpjekur të bëjë shumë gjëra dhe u ftuan për të ardhur këtu për të dhënë ndihmë në fushën e kulturës dhe sidomos në orkestrën simfonike. Po ndërkohë nuk ka qenë vetëm ky kontributi i babait tuaj. Çfarë mund të themi për kontributin që ka patur babai juaj në artin dhe kulturën shqiptare? The other commitments of your father in the art and culture of Albania. Oh, I think
But we could get out of the letters and out of his report would be, of course, everything on the field of music. Ka qenë në fushën e muzikës kontributi. But he was also working like for the theater. Ka punuar edhe për teatrin. Në Durrës. And he was also teaching at that time. Dhe atje jepte edhe mësim. He was working at the union meetings. He gave punonte në këto takimet e unionit. He gave private lessons to the conductor. Ka dhënë mësime private si dirigjent. Much more than that, just building the orchestra. It was all this. Dhe nuk ishte thjesht në ndërtimin e orkestrës, por ka dhënë kontribut dhe në fusha të tjera. And also the program on the radio. He helped with the program. Dhe gjithashtu ka ndihmuar në ndërtimin, në strukturimin e programit të Radio Tiranës. Fantastike. Është me shumë interes dhe me shumë kërshëri për dëgjuesin të zbulojmë të gjitha këto. Megjithatë, zonja Adamiç, do doja që të flisnim pak në lidhje me përshtypjet që ka patur babai juaj nga Shqipëria. Di që ka shkruar plot 25 letra nënës suaj që nuk mundi të vinte dot në Shqipëri. Dhe çfarë shkruante në ato letra? Çfarë mësojmë? Well, so to say, he was so very impressed. Ishte shumë impresionuar here that he was inviting my mother all the time to come. Dhe gjithmonë e ftonte nënën time të vinte të vizitonte Shqipërinë. She wanted her to be here with him. Donte që ajo të ishte këtu me të. So what he was impressed, it was of course music. Nga ajo që ai ishte shumë impresionuar ishte muzika popullore and folkloric dresses. Dhe gjithashtu veshjet popullore. So he also wanted to buy for my mother. Donte të blinte për nënën time një pjesën e sipërme të veshjes së grave, veshjes popullore të grave. He was actually describing how much gold there is, you know, he actually. Dhe ai përshkruante dhe çmimet dhe atë grafikun se si duke i veshja kur ja dërgonte nënës time në letër. And he was really so very impressed dhe ishte me vërtet impresionuar nga njerëzit sepse të gjithë donin ta ndihmonin atë, ishte të gatshëm. Me çdo gjë, a small problem sa herë që kishte një problem të vogël, because you know he couldn't eat everything. Sepse ai nuk mund të hante çdo gjë. He said when people wanted to give him this and that, të gjithë njerëzit ishin të gatshëm ta ndihmonin që të jepnin diçka ndryshe nga gatimet tona. He was traveling around, you know, he hasn't been only in Tirana, he was in Gjirokastër, Berat, vende të ndryshme, në qytete të ndryshme të Shqipërisë, Gjirokastër, Berat. That it was so difficult for him to say, I can't. Dhe ishte so he really appreciate pak e vështirë për të. Warm you Albanians are. Dhe e vlerësojmë shumë se sa të ngrohtë jeni ju shqiptarët. Ne kishte vështirë të thoshte smund. Po ndërkohë ajo që do doja me sinqeritet ta kisha një përgjigje nga ju nëse e dini gjithmonë, është a kishte diçka që nuk i pëlqente se i tham të gjitha këto gjëra pozitive, po a kishte diçka që nuk pëlqente në Shqipëri? Kjo buzëqeshje thot shumë. No, it's difficult to say. Është vështirë ta them. In a way, what he wrote and in the report he sent, nga letrat që ai dërgonte, he wanted to be very concrete. Donte që të ishte shumë konkret në ato që thoshte. They were thinking to send more musicians. He was here from May till September, and they were thinking to send nga maj në shtator. More musicians than later on. So he actually had to write down how the musicians are, how the orchestra duhet të bënte raporte se si ishte orkestra, si janë muzikantët, ku dha konkretisht kontributin e tij. So here he was not very diplomatic. He wanted to show, you know, how it is. Dhe kjo nuk ishte shumë diplomatike për të thënë, domethënë se si ishte. That was it, and maybe also the weather, you know, at that time it was also malaria. Gjithashtu fliste për motin, për sëmundjen e malarias. Malaria, no, to take care of the health. Të kujdesej për veten. Mostly all also for the concerts, he was going around. He really liked it. Në përgjithësi fliste për koncertet, në të gjitha këto turet që kishte bërë dhe me të vërtet i pëlqente. Interesant, edhe përgjigja juaj diplomatike. Po ndërkohë, ajo që do doja të dija për të kuptuar pak më shumë për figurën e babait tuaj, sepse e prezantuam si kompozitor, dirigjent, por edhe fotograf, po për të shkuar edhe përtej Shqipërisë. As a photographer, as a conductor. Për madhështinë e figurës së tij edhe në vendin e tij në Sloveni. About this important figure in Slovenia. So tell us something about your father. Well, I can say no, he's quite an important person. Mund të them që është një figurë shumë e rëndësishme në Sloveni. Because of this music he started, actually he built the orchestra in Slovenia. Sepse ai gjithashtu ka dhënë kontribut në ndërtimin e orkestrës së Slovenisë. Started with jazz, started with filloi me muzikën jazz. So he was also a person
who would fight for the positions. Ishte një person këmbgulës që luftonte për pozicionin, për detyrën që i jepej. Not for him, but like let's say for the orchestra, for the singers, por edhe për orkestrën dhe për këngëtarët. So I think in this part they pra always, në këtë pjesë mund të them, talking about him, they would say, kur flasim për kontributin e tij, se sa bëri, se sa kurajo kishte dhe njohuri për të realizuar këtë. Po ndërkohë kur ju pyeta për të folur për figurën e babait tuaj, e di që është e vështirë të flasësh për babain, por për ju në rrafshin personal çfarë do të thotë të jeni e bija e një figure të tillë? Ndërkohë është një mision për ju që ta çoni më tej punën, veprën e tij dhe shoh një reagim që kjo është e vështirë, për të përgjigjur. Yeah, I think it is my mission. Me të vërtetë është misioni im. So we started when it was 100 years from his birth. Filluam me rastin e 100 vjetorit të lindjes së tij në 2012-ën. A website. Ne ndërtuam një website. So this today will be put on the website. Dhe këtë aktivitet ne do ta hedhim në website që njerëzit të kenë akses ta shikojnë dhe të marrin informacion. Also know where they can get his music pieces and so. Dhe të dëgjojnë ato pjesët e tij muzikore. Now the idea to keep him alive. Kjo është ideja që ne ta mbajmë atë gjallë. In Slovenia you can still, I mean, of course you can hear him on the radio, but later on në Sloveni mund ta dëgjoni në radio, por don't know him, so we are trying të rinj nuk e njohin që kështu ne duhet t'i japim akoma më shumë informacion dhe pjesë muzikore për ta bërë akoma më të njohur në Sloveni. When I was young, it was quite difficult. Kur isha e re ishte me të vërtetë e vështirë sepse të gjithë na njihshin, njihin figura të njohura. Ishim një nga familjet më të njohura. Dhe isha e ndrojtur të kur lëvizja sepse të gjithë më thoshin wow, vajza e kompozitorit Bojan Adamiç. But it was nice because my father never wanted to show up, it was, se baba im nuk ishte tip që mburej, por ishte thjesht i përkushtuar në punën e tij. Po ndërkohë ne vlerësojmë shumë faktin që përpara aktivitetit që do të nis pas pak rreth orës 11, gjetet kohë për të qenë me ne dhe do të flasim pak për aktivitetin nëse mund të ndajmë diçka për dëgjuesin që na ndjek, çfarë do të ndodh sot. What is going to happen today? Well, today in Slovenia it's the biggest Sot në Sloveni është dita e kulturës, the Day of Culture. The name is after our biggest poet France Prešeren. Dhe kjo ditë ka marrë emrin nga poeti i shquar Prešera. Like one of the biggest cultural prizes is also Prešeren Prize. Dhe kjo është edhe një çmim Prešera që jepet për personalitete. My father got it in 97 for his 79. Në 79 baba im është vlerësuar me këtë çmim for his music, film music. Për muzikën e filmave, sepse ai me sa kam lexuar 256 filma të huaj dhe sloven. That's why for us is so special and for our embassy to have this ditë veçantë of the book today. Edhe për ambasadën gjithashtu që të kemi të kemi promovimin e librit në këtë ditë të rëndësishme, sepse është ditë pushimi në Sloveni. Po. It is a big thing for us. And I also have my family, my daughter, my granddaughter, my son and his wife are coming. Goca Mbesa, gjithë familje dhe do të vinë sot, do të marrin pjesë në këtë aktivitet. Kështu që besoj emocionet janë të mëdha në atë çfarë do të ndodhë sot. I think you have big emotions. Yes, you are right, because it's really special and the book is me të vërtetë veçantë libri. I have to say once again, the book is very important. Libri është shumë i rëndësishëm. It shows now completely different image of my father staying here. Jep një pamje tjetër, një imazh tjetër të babait tim dhe të plot gjithashtu. Jam kurios të di, meqense jemi pothuajse në zgrip të kohës, teksa dëgjoj bisedën bashkë edhe përgjigjet edhe për të kuptuar edhe figurën e babait tuaj që është një emër i rëndësishëm në fushën e kompozicionit edhe dirigjimit. Jam kurios të di çfarë mendoni ju për muzikën që bëhet sot. What do you think about the music today? Sepse nisem edhe nga fakti që është festivali i këngës europiane Eurovision dhe vitet e fundit Slovenia është kritikuar për muzikën që konsiderohet si muzik konsum, si një flusk sapuni që plas menjëherë, po ndërkohë nuk ka shumë vëmendje tek vlerat. A mendoni që po zben vlerat muzikore? People are not paying attention to the music values. So what do you think about the music then and now?
I think it has changed very much. Mendoj që ka ndryshime jashtëzakonisht të mëdha. Not because of my father, but of that time, when those songs we call them popeuka, ato këngë të regjistruara atëre ose të kompozuara atëre, quality ones with very good words. Kanë qenë me të vërtetë me cilësore dhe teksti, lyrics kanë qenë me të vërtetë because now sometimes really when you hear songs it's nothing in there. I mean, nuk gjen diçka, mund ta dëgjoj, muzika mund të jetë mirë, po ti teksti nuk është kontenti, nuk është ajo që duhet. And then it's also this image, we also have this year Raven has made a huge video. We will see how it work on then on the competition. Kjo është pra edhe ajo imazhi që është krijuar në lidhje me muzikën. So my father was also when active in this at that time there was im ka qenë shumë aktiv në atë kohë me një grup muzikor shunt music që performonte shunt music. He was trying to put the music on the right so those which were not good ones they would say gjithmonë ai ka qenë kritizer dhe gjithmonë bënte atë seleksionimin që ta vendoste muzikën në shinat e duhura. When it's difficult to say what is good music what is not. Është e vështirë për të thënë është muzikë e mirë ose jo, por është e vlerësuar. E di që është e vështirë të flitet për këtë temë sepse padyshim që në këtë moment flasim rrafshin personale edhe nga shihet personale, po duhet të bëja një krahasim midis muzikës në Sloveni edhe në Shqipëri për të kuptuar është një trend apo është vetëm një fenomen në Shqipëri. Kështu që di që është pak e vështirë, por faleminderit për përgjigjen. The same with Slovenia, but I know now the answer. I think it would be falenderoj për përgjigjen e sinqertë. Changes are going on and maybe ndryshimet po ndodhin në të gjitha vendet dhe ndoshta është mirë, nuk mund të paragjykojmë çfarë është mirë, çfarë është keq, por ndryshimet ndodhin. Por rritur me muzikën e vërtet, jam i sigurt që pavarësisht çfarë ofrohet sot, nuk i dëgjon, nuk ka vend për këto këngë në You have grown up with the real music of your father. Yes, in a way. Kështu që nuk ka vend për këto këngë që bëhen sot në repertorin tuaj. But on the other side, I'm also older, so sometimes the music when you heard it when you were young, the music you were living with is the one you like the most. Dhe sigurisht që pëlqen atë muzikën kur ke qenë e re dhe e ke shijuar. Since I have now my granddaughter, she will be 18, so I know about Ed Sheeran and this kind of music, so I like it. Dëgjon muzikë tjetër. Ed Sheeran. Yes, of course. I like him too. Ju pëlqen gjithashtu, fantastike, bën muzikë mirë, është e vërtetë. Unë ju falenderoj shumë që erdhët në Radio Tirana. Uroj që të ketë qenë një kujtim i bukur për ju që ktheheni në Radio Tirana. Edhe shpresoj që aktiviteti të shkojë shumë mirë dhe libri të shkojë tek sa më shumë lexues edhe ardashës për të njohur vlerat edhe kontributin e Bojan Adamiç. Faleminderit. Thank you very much. I appreciate it a lot. Faleminderit, e vlerësoj Klara. Falenderoj, je mrekullueshme. Faleminderit shumë. Ne do të shkojmë në këtë moment me një këngë dhe më pas do të rikthehemi. Qëndroni me programin e radio.